Përshëndetje të nderuar televizikues, mirë se vini në hapësirën televizive të intervistës në Scan. Perspektiva e sipërmarrjes femërore është shumë e rëndësishme për zhvillimin e vendit. Krah strategjive të bëra nga qeveria qendrore edhe pushteti vendor, po aplikon programe dhe fonde të veçanta për mbështetjen e grave në biznes. Po cila është situata e grave sot në biznes në Shqipëri? Sa po mbështetet kjo kategori me politika financimi, por edhe me politika ndoshta të diferencuara fiskale? Për gjitha këto, do të flasim sot me dy zonja të nderuara, me nënkryetaren e bashkisë së Tiranës, zonjën Brunilda Paskali. Faleminderit Brunilda që je sot me neve. Faleminderit për ftesën. Dhe zonjën Flutra Xhabia, është kryetare e shoqatës së grave sipërmarrëse. Zonja Xhabia, faleminderit që je sot me neve. Faleminderit që na bani dy veta bashkë. Dy gra sot edhe gra në biznes. Duke nisur me ju zonja Xhabia, cila është situata e grave në biznes sot në Shqipëri? Sa e ndjejnë mbështetjen, sa e ndjejnë konkurrencën? Teorikisht nuk ka asnjë dhënë se cilat janë asetet e gruas sipërmarrëse në Shqipëri, gjë e cila duhet bash nga shteti dhe nga politika dhe nga çdo politikë. Për fatmir tani vinë në zgjedhjet dhe gjithë partitë duhet ta kenë parasysh që sipërmarrjen fermore mos e konsiderojnë një sipërmarrje dorës dytë, apo tretë, po ta konsiderojnë si një aset ekonomik edhe social. Megjithatë, shoqata jonë, meqense është në fush 26 vjet, si vjet de facto bën 25 vjetorin, de jure 25 vjetorin, de facto 27 vjetorin e saj, kemi shumë për të thënë dhe sigurisht vitet na kanë pjekur që edhe ne të ngrejmë problemet të cilat na shqetësojnë dhe që mund janë të bëshme në kohen në cilën jemi ose me politiken që po zhvillohet. Unë mendoj që duke qenë të grupuara, ne kemi një zë të mirë në problemet që ka sipërmarrja femërore, por sigurisht ajo që është kryesorja, ne duhet kishim akses në të gjitha politikat konkrete që merë politikat ekonomike që merë qeveria. Për shembul, ne duhet kishim një zë në KEK, në Këshillin Kombëtar Ekonomik, nuk jemi ftuar, në fillim u bazhuam shumë se do bëheshin diçka, në fakt asnjë zë nuk është, dhe zakonisht për biznesin, o flasin bizneset e mëdhaja, por bizneset e vogla janë dominante dhe janë më të organizume se sa bizneset e mëdhaja. Një pjesë bizneseve të mëdhaja janë vërtet biznese që ja vlen, një pjesë janë edhe me suporte politike të cilat nuk mund të merren shembull për asgjë. Për sa i tikon bizneseve të vogla dhe të mesme, ata janë pothuajse të organizume, janë edhe pjesëtare në dhomat e tregtisë, tashti kanë filluar të jenë një zë edhe atje, por edhe shoqata e grave ka qenë gjithmonë nismëtare për gjitha çfarë janë marrë në këtë vend. Qoftë për platformën kombëtare, e cila është bërë për herë të parë në 2014, qoftë për strategjinë e SME-ve ku për herë të parë janë futur edhe artizanati, edhe gratë, gjithmonë me shtytjen e shoqatës, qoftë edhe për planin e veprimit, i cili është deri në vitin 2020, dhe është kriju edhe një grup monitorus, ku shoqata sigurisht është pjesëmarrëse, sepse në të gjitha këto lëvizje për gruan biznes, shoqata ka qenë decizive dhe ka qenë ajo të cilën ka shty edhe politiken dhe disa hapa për para politikës. Tashti, ka probleme, por ka edhe mos realizime nga ana politikës, kurse nga ana e shoqërisë civile, që ne jemi një shoqëri civile, po gati si një dhomë, ne mund të themi që jemi përfaqësuset ose më mirë koordinatorët e sipërmarrjes femërore shqiptare edhe në Bruksel. Unë kam ardhë me shumë qef dhe rastësisht mora veshë do vje dhe zonja Paskali, e cila në ka ndjekur gjithmonë dhe ne me shumë knajtësi më në fund që një politikane po ndimon ose merë pjesë aktivisht dhe në dëgjonë dhe përpiqet të nafus në ato linjat që ka dhe politika për të nëndimuar, por një kosisht është edhe dashamirë se duke qenë edhe vetë një ishë si përmarse. Duke undalur të kjo, zonja Paskali, krahas strategjive të qeverisë qëndrore tashmë për ato i përmendjes dhe zonja Flutra për mbështetjen e grave apo së mëhet e drejtuara prej tyre, tashmë edhe pushteti vendor po programon, dhe më thënë, po studion, por edhe po i vënë në zbatim programe të ndryshme në mbështetje të kësaj kategorie, të themi, të gruas në biznes. Cilat janë dhe si mund të aplikojnë, apo sa është fondi për këto programe mbështetje, dhe a janë vetëm grat e Tiranës, apo do të shtrihet ndoshta edhe në rrethet të tjera, ju jeni për bashkinë e Tiranës, por ndoshta është një mundësi e mirë edhe për shtrirjen, pastaj mund të flasë dhe Flutra. Po. Unë ju falenderoj vërtet për këtë ftesë, për të marrë pjesë në emisionin tuaj.
dhe ndaj ashtu si zonja Flutra Xhabia, kënaqësinë që jemi së bashku. Sepse natyrisht pushteti si ai qendror dhe vendor mundohen të ndërmarrin janë aty për të ndërmarr politika në favor të biznesit. Por kjo gjë bëhet akoma më e madhe dhe më e fortë nëse ka shtytjen dhe ka ngacmimin apo lobimin e mirë të sipërmarrjes. Dhe shoqata që Flutura ndrejton ka qenë një nga ato lobuse shumë të forta si në pushtetin qendror ashtu dhe në pushtetin lokal për të bërë të dëgjohet zëri grave. Sa dëgjohet zëri grave atere, në pushtetin vendor? Atëre, unë do desha të thosha që në radh të parë ne asnjë vend në botë, natyrisht dhe Shqipëria midis tyre nuk e ka luksin të mos e dëgjojë zërin e grave, sepse është 50% e popullsisë, është ajo që në fund të ditës kujdeset për familjen, pra menaxhon familjen. Çka do të thotë që ka aftësinë të menaxhojë edhe një sipërmarrje, edhe një biznes shumë më mirë, ndoshta, domethënë nuk dua të hyni tifuzni konkurrencë me burrat, por do thosha që është dhe shembujt kanë treguar që është shumë e zonja të bëj biznes. Por natyrisht për disa arsye që janë objektive dhe subjektive, gjendet në situata më të vështira se sa burrat në Shqipëri dhe në shumë vende të tjera. Dhe kjo na sjell në atë situatë që ne kemi nevojë për politika të caktuara për të mbështetur gratë, të diferencuara. Pra ka një ndërmarrje të politikave të diferencuara, ka nevojë natyrisht, ka një nevojë sepse nëse ne do të flisnim për shembull për pjesën e aksesit në financë, gratë kanë shumë të vështirë sepse nëse nuk ke një kolateral, nëse ti nuk ke një pronë që është në emrin tënd, që kryesisht nuk ka në emër të grave, janë emër të kryefamiliarëve të bashortëve, kjo do thotë që të nxjell problem për të marrë një kredi në bankë. Në qoftë se ti nuk ke trajnimin e duhur, pra nuk ke përgatitjen e duhur për të futur në tregun e punës, apo për të hapur një biznes, kjo është ana tjetër për shumë që sjell vështirësi për gratë. Pra në këto, në disa hapa, në disa halka, gratë kanë nevojë pra të mbështeten për të arritur, pra për të futur në botën e biznesit. Dhe unë jam shumë e kënaqur që Bashkia e Tiranës për herë të parë absolutisht ka filluar në vitin 2016 një fond për gratë sipërmarrëse. Pra ka qenë një fond i dedikuar eksaktësisht dhe totalisht për gratë. Pra dhe vajzat, natyrisht flasim domosdoshmë vajzat dhe gratë, pra për femrat në përgjithësi, duke ju dhënë mundësinë atyre grave dhe vajzave që donin apo duan të fillojnë një biznes të tyre, apo që kanë një biznes të tyre dhe duan ta zhvillojnë më shumë atë biznes, të kenin akses në këtë, të kenë akses në fondin ton. Ne e filluam, pra ka qenë një nga politikat e para që ne ndërmorëm që në fund vitit 2015 kur filluam punën në Bashkinë e Tiranës dhe në vitin 2016 ne e buxhetuam. Pra vum 6 milion lekë të reja në vitin e kaluar dhe kemi mbështetur sot që flasim 18 gra dhe vajza u shpallën fituese dhe kanë marrë mbështetjen financiare nga Bashkia e Tiranës. Keni parasysh që këtu flasim për një grant, pra për një mbështetje totalisht, domethënë për to që ato të kenë mundësi të bëjnë ato që unë thash, të fillojnë biznesin apo të zhvillojnë biznesin e tyre. Dhe ky projekt, përsëri unë jam shumë e lumtur që vazhdon, është buxhetuar dhe në vitin 2017. Bile duke arritur duke rritur në masën e vet në 10 milion lek të reja. Pra edhe këtë vit shumë më tepër se sa, pra më shumë se sa ai numër që fituan vitin e kaluar që u mbështetën nga ne 18 gradë vajza, do të ketë mundësinë të mbështetet nga Bashkia e Tiranës, pra nëpërmjet fondit për gruan sipërmarrëse. Pra do të jetë grant edhe ky edhe grant edhe ky. Kur ne flasim janë gjithmonë grante. Pra ato që ne kemi vendosur në dispozicion janë grante për bashkinë. Nga ana e bashkisë, domethënë nga fondet e bashkisë për gratë. Pastaj natyrisht kjo është një mbështetje në ato në nivele, domethënë që mund të fillojnë biznesin, por pastaj për nëse ato do të kenë nevoja për më shumë, natyrisht mund të drejtohen edhe institucionet të tjera, bankave për të marrë për të zhvilluar biznesin. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse ne e pam që kemi gra, kemi vajza,
kemi një kategori që kanë ide shumë të bukura, që kanë ose kanë një biznes shumë të bukur, por që ku janë fokusuar kryesisht? Ku janë ndoshta dhe fushat më të kërkuara ose ku janë të fokusuara më tepër gratë, të themi, në biznes? Atëre, natyrisht biznesi vogël, atë që tha edhe zonja Flutra përpara, është domeni, do të thosha, në një farë mënyre i grave dhe vajzave. Pra, ato e fillojnë duke qenë që kërkojnë të jenë të sigurta në çdo hap që bëjnë, fillojnë me një biznes të vogël, por mos harojmë që në Shqipëri 98% e bizneseve janë të vegjël, domethënë na mund të shtojmë diçka tjetër. Zonja Bruna e ngriti shumë mirë atë të fondit, jo vetëm se është një sasi lekë, është se problemi i sasive të lekë, por krijimi i modelit. Dhe ky është një model i mrekullueshëm. Ne po mendojmë që në dy bashki ku ne kemi akses më shumë, do ta aplikojmë ose do të kërkojmë, s'është çështje vetëm e lekut. Problemi është që gratë më në fund do të kenë një fond të dedikuar. Mendoni, fondet kanë qenë brenda SME-eve, por në SME ishin edhe burra dhe gra. Dhe katandisë është kokoshi një thel dhe gratë nuk merrshin asgjë. Atëherë këto femra në biznes, ose ata që duan të fillojnë, më në fund do ta kenë një model, qoftë edhe me të meta, qoftë në fillim edhe me diçka që nuk ecën, derisa të vazhdojmë. Ajo që ishte e mira e kësaj herë që lajmërimi u bë nga bashkia, dhe unë falenderoj vërtet, jam shumë e sigurt që zonja Paskali e ka bërë këtë, asnjëherë nuk e kam thënë, po ja them këtu në studio, këto lajmëruan të gjithë pjesëmarrëset, sigurisht aktorët kryesorë, të cilët merren me sipërmarrjen femrore. Po kështu këto bën trajnime. Dhe këto ishin, kjo ishte një metodë shumë e mirë. Pra janë trajnuar gratë se si mund të aplikojnë për projekte. Patjetër, dhe kjo dhe e fundit në takimin që bëm vjetor në shoqat, mori pjesë edhe zonja Paskali, e mësuan edhe të tjerat. Pra u zgjerua edhe më shumë. U zgjerua gama e. Kjo është e prekshme, se teorikisht po ti shohësh shumë ligje, thuhet edhe gratë. Pra, do të thotë që edhe gratë si tjerat, por kur janë të dedikuar, edhe këtë kemi kërkuar ne si shoqata, janë vetëm për gratë. Në mënyrë që sa do që tjetë e madhe burokracia, dhe është tepër e madhe në politikë edhe në shtetë, ajo dal nga dal do të marrë formën e vetë dhe do të marrë ai grup i cili do tjetë me njëherë i kapshëm dhe ajo më nejtë në gjithë gjithat mirat e kësaj pune. Dhe këtu janë politikat e mira, pra, përveç ligjeve, kura vullneti politikë. Dhe nërë ato vullnet politikë është edhe i zonjës Paskali, po dhe i kryetarit bashkisë, që ka pranuar që ta marrë këtë. Sa prezente janë, për shembull, gratë, dhe më thënë, edhe në këshillin ekonomik të bashkisë, të Tiranës, a kanë qenë prezente dhe a ka pasur politika, ndoshta ndërhyrje për politika edhe të diferencuara, të themi, ndoshta për... Atëherë, ne kemi shoqata që përfaqësojnë zonja Flutra, është antare e Këshillit Ekonomik të Tiranës, ashtu siç janë edhe disa shoqata të tjera të grave si përmarse, dhe ne mundohemi, do më thënë, në takimet tona, natyrisht ka momente që diskutohen, për shumë si është bugjeti Tiranës, që në fund të çdo viti hapet, apo kur planifikohet për të diskutuar me Këshillin Ekonomik të Tiranës, apo problematika, do më thënë, ne kërkojmë që antarët e Këshillit Ekonomik të Tiranës të jenë gjithmonë aktiv të paraqesin problematikat. Ne jemi të ndërgjegjshëm që ka shumë për të bërë. Unë vetë në radhë të parë jam shumë e ndërgjegjshme për këtë fushë. Është edhe me gjithë ndjeshmërinë e lartë që unë personalisht kam, po që jam mbështetur nga kryetari i bashkisë gjithashtu. Dhe ku duhet të fokusoheni ju më tepër? Atëherë, ne kërkojmë që të përveç fushës, fuqizimi ekonomik për mua është me shumë rëndësi për vendin. Domethënë, sepse në qoftë se ne kemi fuqizuar një grua ekonomikisht, e kemi fuqizuar në të gjitha fushat e tjera. Pra i kemi dhënë një aset që i shërben asaj dhe në jetën e përditshme. Domethënë, ne sot kemi një situatë sociale shumë të vështirë për gratë dhe vajzat. Shpeshherë jetojnë në gjendje edhe në lidhje familjare që ndoshta po të kishin një pavarësi ekonomike, mund të ishin më të prirura për të qenë, domethënë, të dëgjojë zëri më shumë apo të evitonin kontradiktat. Pra ne kemi situata që duke fuqizuar gruan, ne ndihmojmë edhe në uljen e dhunës në familje, edhe në ndërgjegjësimin e shoqërisë për rolin e gruas në fuqizimin ekonomik, pra edhe në aspekt social dhe në aspekt ekonomik. Pra nuk është thjesht, hajde të fuqizojmë një grua. Kur ke fuqizuar një grua, ke fuqizuar një familje të tërë. Sepse të ardhurat që gruaja ja fiton në një biznes, ti jeni shumë të bindura, ne jemi gratë të treja këtu dhe dini shumë mirë që
Mendimi i parë i një zonje kur ka një sasi të hollash është të mendoj për fëmijët, të mendoj për edukimin, të mendoj për familjen, pra ka prioritete gjithmonë për të menduar për të tjerët më shumë se sa për veten. Dhe kjo është domethënë karakteristikë e gruas. Kështu që në këtë kuadër ne fuqizojmë të gjithë shoqërinë. Kjo është e rëndësishme të kuptohet. Një ndërnisma faktikisht edhe të Bashkisë së Tiranës para disa viteve ka qenë edhe hapja e një sporteli të veçantë në drejtorinë e tatim taksave të a funksionon, a vazhdon të funksionojë? Vazhdon funksionoi, është shumë e vërtetë, ajo ende edhe sot po shkoni, sporteli është i hapur, por sigurisht ajo don edhe ajo një suport, ndoshta një të ardhme do bashkëpunojmë edhe me bashkinë ose me një institucion qoftë edhe qendror, që ne ta mbajmë të hapur jo vetëm për pamje, por ne vetëm një herë në javë e hapim dhe marrim informacionin e jashtëzakonshëm për biznesin përgjithësi po edhe për të grave, afrohen derisa të bëhet e ditur që aty mund të merret informacioni direkt pa pasur nevojë për a merren problematikat të themi edhe të grave, domethënë ajo pjesa që çfarë duhet të funksionojë dhe ku duhet të orientohen ndoshta këto gra edhe në hapjen e biznesit. Domethënë a ka informacion të themi informues për këto? Domethënë, a i jepet dhe një informacion informues ose ndoshta dhe një orientim tregu për një grua që do të hapë një biznes? Ky është roli i shoqatës edhe prandaj ne kemi ngulur këmbë që duhet mbështetim edhe pak politikanë kanë njoftur gra, por edhe burra. Unë prandaj shpesh vlerësoj gratë të cilat janë politikë, jo pse janë të majta djathta, por që vërtet i kanë dhënë një shtysë dhe kur ishte zëvendësministër zonja Paskali, ajo vinte dhe dëgjonte nga afër problemet. Ashtë tjetër kur i transmetojnë me shkrim dhe tjetër kur i dëgjonë. Dhe pastaj i jep drejtim aty ku mundet mbrena suazës politikës. Po kështu edhe zonja Milva Konomi është në rata që e kanë ndihmuar biznesin e grave. Dhe kur theme kanë ndihmuar, ne nuk dojmë të na japin as financat gati, as kredit gati, as grantet, por të na hapin rrugë dhe tjena pjesë e tavolinave ku diskutohet, tjena pjesë e atyre fondeve që diskutohen, tjena pjesë e ekspertizës, sepse kjo pastaj vepron, vetë shoqata vepron edhe i zidhë, se shoqata ka publikun afër, politika si ka afër, politika i mbledh kur i dën mush sallën edhe kaq kurse shoqata i ka afër dhe politika kur i jep edhe ndihmon shoqërinë civile, ajo e jep shumë dhëna të cilat s'mund t'i marrë. Edhe vetë nuk mund t'i marrë. Por ende ka një ambulli edhe në sipërmarrjen femërore. Pse ka ambulli sa las kena data? Dhe në këtë vit ne mendojmë që të bëjmë dy studime të sipërmarrjes femërore realisht çfarë kërkojnë, se ne e dimë që jemi në një shtet i cili ka probleme, nuk ka financa sa duhet, ka buxheti plot. Por ama të kërkojmë ato që edhe ne të kontribuojmë, sepse ka dhe kapitale në buxhetin e shtetit funksionon një zë që është buxheti im gjinor. Dhe në disa dikastere është e ndarë. Është filluar fillimisht me një projekt pilot me Ministrinë e Brendshme, Ministrinë e Bujqësisë, por tashmë besoj është shpërndar. Jo, është shtërë. Sa e ndjeni, domethënë sa ndihet kjo nëpër rrethe? Deri tash ne nuk kemi marrë asgjë. As nuk kena informacion, e di që është buxhetimi gjinor, por më duket se hala ka ngjyrat politike. Dhe për sa kohë do të kenë ngjyra politike, asnjëherë s'do të funksionojnë ngjyrat. Për sa kohë ato kanalizohen tek grupet e interesit, ajo ka. Edhe ato dhomat e tregtisë, për shembull, po them Tirana, ne po e marrim informacionin më të mirë. Edhe te Unioni i Dhomave, ne kena një kryetare të Unionit të Dhomave, e cila punon mirë, edhe aty e marrim. Është një grua tashmë mos fundi, po drejton biznesi shqiptar një grua. Pa, edhe është pozitive shumë dhe ajo po na ndihmon, po edhe ne po e ndihmojmë. Që të kemi marrëdhënie të mëtejshme, nuk është problem vetëm që është grua, por shqyrë që është e ndjeshme ndaj biznesit, se edhe në domën e tregtisë është një burr, pa i ndihmon mjaft. Dhe komuniteti i biznesit të grave është gjithmonë i pranishëm në çdo takim që bëhet. Dhe atë duam ne. Pra, se shpesh hapemi, e bërtasim o shajm kot, o lavdërim kot. Puna është që të kërkojmë atë që duhet dhe të promovojmë ata njerëz të cilën i mbështesin. Po sa janë të marrë parasysh kërkesat e komunitetit të grave sipërmarrëse, të themin në politikat vendimmarrëse? Aty duhet, aty ndjehet pikërisht dora e gruas sipërmarrëse. Sa janë marrë parasysh? Aty duhet të them që është një proces që do të kone vetë, domethënë normalisht edhe në pushtetin vendor. Edhe në pushtetin vendor. Natyrisht do një mbështetje të fortë, domethënë që ti të shtysh përpara një kauzë, natyrisht do personat që ta shtyjnë ata përpara dhe ata që e mbështesin, pra do një grup që ta mbështesë atë gjë. Dhe mos harrojmë edhe një gjë
tjetër, që çështja e gruas si përmarrëse është një çështje që edhe sot dhe Europa e gjitha mbar, pra ka në vitet e fundit që po merret shumë, sepse realisht nuk është se ka qenë një nga pikat e natyrisht e agendës të vendeve evropiane, por sot ka të paktën në 4 vitet e fundit që unë ndjek nga afër çështjen, që është shumë në fokus. Çka do të thotë që të gjithë kanë kuptuar tashmë që ka ardhur momenti që gruaja sipërmarrëse, pra gratë, të kenë mundësitë e tyre për të shprehur aftësitë e tyre. Normalisht, duke patur parasysh këtë që tha dhe zonja Paskali, zonja Flutra, sa të ndjeshme dhe sa të futura jeni ju dhe në rrjetet evropiane, të themi. Dhe për fatin e keq, ne kemi marrëdhënie shumë të mira me rrjetet evropiane dhe botërore. Atë që për fatin e keq, po ta shpjegoj. Atë që thot zonja. Se duhet me thënë për fatin e mirë për. Jo, për fatin e keq sepse ne më parë duam që të na përkrahin të mendshmit, më ndaj të jashtëmit. Prandaj un fokusova dy politikane. Pra, asnjë fasi kam gjë, por politikanët të cilat mbështesin këtë grup janë vizionare. Pra, nuk mbështesin pse ka një emër apo ka një person aty, po mbështesin se janë vizionare. Ky grup është pjesë e ekonomisë. Pra, është një aktor ekonomik i cili duhet mbështetur. Aq më tepër që këtu përzihen më ndaj problemet gjinore, sepse këto grama janë familje. Pra, a keni ju një platformë pra, që mund të ju përgjigjem pyetjes tuaj? Them për fatin e keq sepse ne jemi të lidhur minimalisht me 40 partner strategjik jashtë vendit tonë. Por edhe Brukseli na ka vendosur në një pozicion mjaft pozitiv ku çdo vit na informon dhe krijon formate të tilla, të cilët ne marrim informacionin nga afër kur politika hala se ka filluar. Dhe prandaj them për fatin e keq. Pra ne kemi qenë aty dhe politika se ka ndihesh. Pra unë i them ujku këta thonë gjurmët. Më në fund kanë fillu të ashtit ndjehen dhe duhet përshpetohen hapat. Kjo është e gjitha, sepse e djathta bërtet e bën zhurmë, e majta të thret për nuk bën asgjë, të thret të dëgjon për nuk bën ashtu si duhet. Sepse edhe djathta e majta dhe me seleksionu të vetat. Mendo, ka paralelisht një rjet të grave të biznesit. Kur ne jemi eksistent, ai rjet para se të krijohet ma mirë të bashkëpunoj, është diçka, pra është ngrit ka ti parë. Ose ne bim ne bim 2 milion euro nga një sida suedeze dhe u shpërnda 3 vjetë ma vonë dhe ende nuk dim ku kanë shku ato lek, 2 milion euro. Si janë vetëm për grupin tonë, janë për gjithë gratë si për marse, për aktorët që janë nuk kanë asnjë informacion. Janë dhëmat e tregtisë që zdinë gjë, është bashkia që zdinë gjë, është shoqata që nuk zdinë gjë. Kur du të kriosh një komision i cili du të jep të rrugë dhe gratë si për marse, du të mërshin me njëherë atë që duhet, se shpesh një bank nuk mund të di nevojat. Ajo ban ka hec jeta. Pra nuk jena ma në 2000, as në 2015 sjena, jena në 2017. Dhe nuk ka një plan, një map, ku ne du të diskutojmë që cilat janë zonat matë prekshme, cilat janë matë nevojshme, dhe pasaj sigurisht banka do pan të gjitha regullat e veta. Edhe për këte ne kritikojmë, ose më mirë jena shumë të ndjeshme, sepse një punë e cila është bërë për të ata shumë këti vendi, një shoqat me të pru 2 milion euro, vetëm që të zhvillohet, gruja si për masë nuk është pak, por këto nuk janë lek për më fut në për banka, të janë lek për me shku në doren e grave, me trajnime, me kualifikime, me certifikime, me grante, me kredit buta, gjitha format duhet përdoreshin, dhe po të punojshin gjitha aktorët, do t'ishte shumë mirë, pra ne i them për fatin e keq, kurse me aktorët që i kemi jashtë, ato janë jo vetëm ndimsa për ne, pa ato na ndimojnë që ne të shpejtojmë hapat, nuk kemi kohë, Shqipëria është me probleme, ne duhet që gjithë aktorit që janë të gjallë, aktiv, ne duhet i mbledhim dhe duhet bisedojmë si mund të përshpetojmë dhe të lidhim zinxhirt me njëri tjetrin. Ja kemi Bashkinë e Tiranës, pse lidhemi me njëherë me këto, sepse kanë rrjetin e hapur, japin informacionin, japin deri shkallën ku janë dhe pastaj krijojnë edhe këto një përvojë të tyre, por edhe ne kemi një partner të besueshëm. Ka më mirë se të kemi partner besueshëm. Zonja Paskali, duke qenë se Bashkia e Tiranës tashmë ka krijuar këtë fond për gratë sipërmarrëse, kur nis aplikimi për projektet e 2017, sepse 2016 është mbyllur, janë aplikuar. Kur nis aplikimi, sa mund të përfitojnë, kush janë sektorët që mund të përfitojnë, apo... Atëherë, projekti përsëritja pra e fondit tonë në vitin 2017, siç u thash,
është parashikuar termat ngelen të njëjta për ato që ne bëmë në vitin 2016. Dhe ne kemi targetuar disa sektorë që realisht gratë kanë nevojë të mbështeten. Siç për shembull ai i artizanatit, ku ne kemi dhe eksperienca shumë të mira nga gratë, ka disa gratë duararta që unë ngele me mahnitur sa herë shikoj prodhimet e tyre. Ashtu siç ngelet dhe sektori turizmit apo i agroturizmit që gratë në zonat rurale të Bashkisë së Tiranës të mund të fillojnë një biznes të vogël të tyren. Ashtu siç ngelet edhe prodhimi, pra industria e vogël që mund të ketë prodhime agropërpunimi që mund të jenë produktet bio që ato duan të sjellin në treg. Apo siç mund të jetë edhe teknologjia e informacionit, sepse kemi goca, vajza dhe të reja që janë shumë të mira në teknologjinë e informacionit dhe krijojnë aplikacione apo bëjnë promovime në web page. Pra janë këto sektorët që ne mbështesim për vajzat dhe gratë që duan të fillojnë biznesin. Ndërkohë ne do ta hapim thirrjen besoj brenda muajit mars do të hapet thirrja dhe un natyrisht ashtu siç kemi vepruar dhe vitin e kaluar ne do të bëjmë një njoftim për të gjitha shoqatat e interesuara për të gjithë publikun përveç faktit që do të jetë në bashkinë në webin e Bashkisë së Tiranës në faqet tona të rrjeteve sociale pra un personalisht vërtet kërkoj që dhe u bëj thirrje gjithmonë të gjitha grave dhe vajzave shoqatave të interesuarve që të vinë të aplikojnë. Mund ta kenë një ide në kokë, por ajo ide mund të vijë dhe të shprehet, sepse ne kemi bërë një proces, realisht është bërë një proces që ato të kenë mundësi të mos stresojnë duke menduar unë nuk jam e zonja ta bëj këtë ide, ta zhvilloj këtë ide. Pra ne hapin e parë kemi thjesht aplikimi për një ide. Pra ne kemi një aplikim ku ato plotësojnë cila është ideja e tyre. Unë tash këtu po flas për bizneset e reja, për startupet, sepse ato që e kanë në gjendje në një biznes ekzistues e kanë më të qartë këtë ide. Dhe ndërkohë që ajo e shpreh çfarë ide do të zhvilloj, merret sepse e tha zonja Flutra, ne bëjmë trajnimin me to. Pra këto gra që përzgjidhen, pra këto ide që përzgjidhen që për ne kanë potencialin për të zhvilluar, mblidhen dhe trajnohen. Ne kemi bërë trajnim me ekspert të huaj, me ekspert lokal për grupin e grave që morëm pjesë në të, morën rreth 25 gra dhe pasaj për tyre fituam 18. Dhe aty ato marrin se si të shkruajnë plan biznesin. Ne edhim shumë mirë, nuk mund të kërkojmë nga një grua që vjen nga një fushë tjetër të ditë të shkruajë një plan biznes, nëse nuk është e fushës. Pra për t'ia u bërë punën më të lehtë, ne bëjmë këto trajnime. Dhe ato marrin pasaj informacionin si ta shprehin, pra këtë plan biznes, këtë ide, ta transformojnë pra në një plan biznes dhe mbasaj vlerësohet plan biznesi për t'i dhënë mbështetje financiare. Pra është një proces realisht që jep mundësi. Ne çfarë është e mirë dhe që un mendoj që do të jetë me shumë vlera jo vetëm për bashkinë, por edhe për shoqatën, por edhe për të gjitha pjesëmarrësit, kështu që ne tash i kemi filluar të bëjmë një monitorim të këtyre grave, sepse çfarë ndodh pra kjo, monitorohen edhe pas absolutisht. Kjo është gjëja e re, domethënë që ne kemi, sepse çfarë ka ndodhur është gjithmonë, okay, ti jep një fond dhe mbaroi dhe mbyllet. Po çfarë bëhet? Domethënë, jo më lart se javën e kaluar është bërë një kalim në të gjitha këto gra që ne i kemi mbështetur për të parë ku janë, çfarë nevojash kanë, sepse nuk është thjesht merre jepja dhe lëre pasaj. Ajo has problematika në fillimin e biznesit dhe ne duam që ajo t'i ka përzej këto problematika, pra të mos gjendet në një situatë ku nuk di t'i jap dhe nuk ka një derë ku të trokas. Dhe monitorimi është pjesë e paketës tonë, pra që ne kemi stafin tonë dhe edhe të mbështetur dhe edhe nga donatorët huaj që ne të mund të monitorojmë kudo vend dhe të kemi dhe një follow-up. Pra një vazhdim për të thënë, po, mbështetëm X biznese, kaq patën sukses bën këtë gjë, kaq punësuan kaq të tjerë, kaq nuk arritën të bënin diçka më shumë. Pra, është një gjë, një informacion atë që e diskutojmë përpara dhe përmirësohet pastaj faza tjetër. Pra ne dim se ku të fokusohemi në fazën në një fond të dytë. Pra duke nxjerr ato mësimet që mësojmë nga një eksperiencë e parë i pastaj i aplikojmë për fondet që ne do të vazhdojmë të aplikojmë. Zonja të nderuara, koha televizive nuk mjafton asnjëherë për të shpalosur problematikat e biznesit dhe sidomos asaj femërore që has edhe më tepër problematika. Por ju do të jeni sërish të ftuara sa herë të keni probleme dhe sa herë të keni të mira për t'ju transmetuar këtyre grave në biznes, do të jeni
studio televizionit Skan do të jetë hapur për juve. Ju falenderoj shumë që ishit pjesë e intervistës në Skan sot. Faleminderit shumë. Vjen keq iku kohë. Të nderuar teleshikues, kemi qenë me dy zonja të nderuara, nën kryetaren e bashkisë zonjën Brunilda Paskali dhe kryetaren e shoqatës së grave sipërmarrëse zonjën Flutra Xhabia, ku kemi diskutuar mbi problematikat e grave në biznes. Cilat janë sot problematikat e tyre? Sa vështirësi hasin? Cili është mundësia e financimit të këtyre grave, por edhe mbështetja nga ana e pushtetit vendor, që tashmë kryesisht për Tiranën ka filluar dhe nuk dhe po ndjehet në realitet. Ne do të shihemi javën e ardhshme. Bashk, miropafshim.